Tu po shiri. Ktu kom. Okej, reagim Bajram. Reagim Bajram. Reagim Bajram. Vetëm pak, ta ta përshim. Bajrami, vetëm pak, Bajrami, kamera për Bajramin, urdhro. Pse reagim thoni pa drejt ndaj Let vjen ideali i mikrofonit. Le dia rregullon Nezhit se është në një mos them të padrejt, nuk e cilësova si të padrejt, po reagim jo atë. Jo, bre, jo. Po lutem. Hajde të lutem, le ta rregullon. Qysore. Vazhdo. Reagim jo adekuat nga zotri Halilja dhe zotri Blerimi ndaj profesorit. Ky reagoj për shkak të ndjenjave të tij të fuqishme fetare, ndaj asaj që është thonë. Hajde, avokat, hajde. Tash ti je avokati i tij, apo? Po, me plot dëshirë shumë të qëndshme. Intereson se jo. Ju po bëni sekularisht, po doni me dhon mesazh në publik që kjo është fetare, apo? Jo. Çfarë është qëllimi juaj? Më thuni. Shqo, liria e shprejes, tash muj me biseduene me tyje, rrëth lirisë e shprejes. A jetu e po, si kur profa që ju ofendoj me rastin e karikaturës, ju më ofendoni me një shpifje direkte, po? Që kjo e te i kalon parametrin e lirisë e shprejes. Po më thue se na imi kunder kësaj dhe imi për shtetë fetar. Ka në zjerë ti këta? Pse paragjykon, a pak për para thaë, profesori universitar nuk duhet me paragjyku. E turpshme. Qështë, që thash? Mu për thue. Profesori universitar e risektoj nuk bon me paragjyku. Unë e kështu po deshta... Profesori nuk bon me paragjyku. Mësusi, islam, nuk bon me paragjyku. Se është i ftire, o gjuna. Bile me fej është e ndalume me Kur'an. Po, po. Dhe me hadithet e përgjeme. Feçteni bo dhanne. Mos paragjykoni. Po ti po paragjykon. Ja. Ti po paragjykon. A ti pse po paragjykon? Po jap model. Patriot, luftetar, avdhetar, mësus, njeri mirë, demiurg, një hoxhë i cili gjyqësia, hetuesia e Kosovës, e ka mojt me vitet tona në nakakuz për terrorizum, që kjo modeli për fëmijët tonë, për Kosovën e lirë, libertarianë, perëndimore. E pse e lirun pasaj pa fajshëm? Unë e s'jom gjukacë. E për tash. Shkove të albunin në ardhijim tash ose kryetorin gjukate. Do me thonë paska pas, dishka që s'paska qëndruhe. E që mës t'i bona tash mës t'a marrone. A ju duk juve ofendues a i qëndrimi statusi i zotit Syla, cilin e ledzova pak momente për përpa? Shqeqoni, satira si satir, si kategori artistike, e kije në artë, e kije në letërsi, e kije në rafshet e tjera. E potencuam shka satira. Ka dimensione të ndryshme, përkufizime të ndryshme, por në disa vende, sidomos në letërsi, është fetarisht përkufizimi brenda letërsi si satirik. Ali Aslani, Esterios Pase, Qajupi, Esene, fetarisht, si pas normave fetare islame, është e tepruar. A punon ti me ligjet Kosovës? O burë. A ju nështërë është ligjet e kushtetut Kosovës atë Arabisë? Saudite. Në shpijen teme, në besimin teme, cilit ligjin nështërë? Në raport me njerës, zoti Mustafa, cilit ligjin nështërë është ligje me libertarianët Kosovës, që i kimi mojë pej përëndimit, sepse jemi, ka përëndime dhe i kemi besu demokracisë liberale, apo ti je me ndërysh me botën arabe, edhe me sistemi mesjetarës në ndëshkimit. Apo më pytë? Po të pytë? Po të përgjizna me pytje. Si pas cilave ligje dhe civilizim dhe kultur, ti në cilin po bazohësh, ka që fuqeshëm që muëm bërtet këto dhe parashikuzve ka që shumë. Ka! Qka është bërtima, bërtima është në kontrolin matë nëllë që jo, mundje keqë ju s'kini energji, dhe të një me të patu, sepse unë e paspore nuk i japi që i bërtasë, nuk të vendoj. Ja, se, ma doshë si s'gjusë dhe batu njënë dy, dhe batu e s'ka qyshën janë. Pekish dhe këto baza, për cilat fletë zotnija, këtu për valë me e, shkrimtari mëj mirë i gjallë, që një Selman Rushdi me fatva ordenu nga pushteti islamik i Ajatullah Khomeinit. Me fatva. Dhe, aj, e ka hangër, do më honë, është sulmu me thik, është vëro realisht. Pas një periude këgjët gjatë. Pas një periude këgjët gjatë dhe, në këtë situatë, do më honë, adini për çka, pikërish për satirë, letërare.
Ja, ja, një muslimon. Ai nuk ka satanike. Vargjet satanike. Nuk ka qenë satanike. Vargjet satanike. A e keni lexuar librën? Shi, a mbuqë pun vetë, a e kum lexuar? Po si e zotë, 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 edhe talljen, edhe kritikën, ndaj pushtetit burit mbi grun, ndaj pushteteve të togjës mbi gjemotin, të mësusit mbi nxonësin, të ushtarën mbi ushtarën. Matoshe, vetëm pak, ta komentojmë të, a është fyës e vetëm dil direkt, lutëm, se jemi t'i edin debatë, t'i e, a është fyës për juve, a i që e ka shkuar? Kështu e thonë në ne, e satira i ka kufi të vetë. Po, lema normat fetare, nëse shteti i... Nëse shteti i Kosovës ende nuk e ka të rregulluar mirë ligjin ndaj simboleve, feja islame në mënyrë decide përfundimtare dhe të perfekcionume i ka të rregulluar të gjitha normat. A nështuosh norma fetare apo shtetnore? Pra edhe ndaj satirës. A nështuosh ti rregullave shtetit ku jeton apo të fesë? Po cila është me rëndësi? Që ky hoq, i cili ti e ke bërë sonte model, po i ninë e Kosovës. Po. Që ky hoq, domthonë, ka kërku sheriat në Republikën Demokratike të Kosovës. A? M'fal. Ky angazhohet për shëriat halmatoshi për liri, civile. A kam drejt mu për dalimi një shkërën shumë i madhë, zotni i ndërum. Ja. Dalimi mu angazhu për mesjet kunder përëndimit modern, kunder i lindjes moderne, edhe lirive, themelorët njerijut e shprejes, e besimit. Në mund, ju angazhoni, në mund, e mbrodin i njerije që onin hava, para fëmijëve. Edhe jo, edhe e kritikoj, edhe kritikoj. E kritikoj për përçasjen e tij në raport me flamurin. Tha, është gaf. O zot realet. Nuk ka gaf. Ajo çuaj atë në shpresë. Aty se kritikoj unë. Po. Unë kritikoj për modelin që e don me punë Kosovë Qeriotit. Ajo është çështje tjetër. Nuk ka. Më falni. Po. Nuk ka. Është çështje tjetër. Nuk ka fuqi pas Allahut dhe nuk ka joshje pas shpërblimit Zotit që mua Mustafa Bajramin mundet me shtije me ndryshue atë shka i beson. Kush për ta nol? Po, e tash. Po, ti e kitë garantumë ato? Po, jo mbetë të burë për rastin konkret. Po, jo për rastin konkret, po. Për rastin konkret. Ato qka i thëtë për Isën, alejhi selam, po. Dhe për Muhammedin, alejhi selam, dhe për Islamin, dhe për Gjenetin, dhe për natën e vorit, si pas normave juridike islame, është endaluar. A i pëlqen dikuja, si pëlqen nuk e di. Dhe këto shprehjet të ti pastaj, kanë në gjallë reagime të pakontroluara tek disa të rinjë. Mosu më ndërprej, po të lutem. Është një hadith i pejgamberit alejhis, shkoni dhe ndalë në Medor. Nëse nuk mundeni me goj, me këshil, nëse nuk mundeni me zemër. Ata të cilët nuk e kuptojnë hadithin mirë, këtë hadith e interpretojnë se unë Mustafa Bajrami, kërë e shot dikon të bonit keqe, do të me shkum janë gjithën për krahu. Jo, juristët islam e specifikojnë këtë shumë bukur. Për me dorë me menjanu të keqen i takon shtetit, institucioneve shtetnore. Për me goj dhe me këshil ju takon profesionistve, hoxhallarve, dietarve, mësuzve, si zotri Halili, si zotri Nezhmedini, në rafshet e veta. Ndërsa kategoria e tretë është e besimtarve normal të cilët do të ndjehen keq kur e shohin të keqe. Në asnjë mënyrë nuk lejohet si pas mësimeve islame ato shka e kanë bua ta të rinje. Siç nuk lejohet në asnjë mënyrë sarkazma në kufi të pakontroluar të cilët i bën ky njeri dhe e kanë gjallë këtë fat. Okej, vetëm pak. Sarkazmi dhe sarkazma me juve e kanë Bajramin, me juve e kanë Bajramin. Po, me juve e kanë. Fjali, lutem. Me juve e kanë Bajramin. I keni fjali më të gjata, vetëm pak. Atëre, unë kam një refren e përdori shpesh në përshkrimin e për ligjërata, se ngjarjet e mëdha që kumtojnë shumë kur nuk lidin rastisht. E kanë një përgatitje për paraprake. Të mirat e kanë një angjëll që i përgatit mirë, të këqijat një djallë.
Kjo që ka ndodhën tani në Kosovë, gjithë të debatë, gjithë të sharje kundër hoxhalarve, kundër njerëzve, jo vetëm për mazlamin, në përgjithsi për